Jam në studio me Elona Xhebrean dhe Brisia Gjikondin, flasim për një temë që dy zonja me bindje të majta i ka vendosur sot në Real Story për bashkë shumë fort me njëra tjetrën. Brisita, ti bërë një pytje, cilës du t'i përgjish vete para. Ose po ja bëj unë, a është ky ligj mund t'jetë një ligj shumë i mirë, mund të reguloj disa hapësira ligjore, bursoj ligjore që mungojnë, ndoshta mbron të drejtat e vajzave, cilat në një mentalitet caktuar, në cilën ata arriten mund të sonohen dhe mund të kufizohen, por ama propozon dhe gjëra të tjera cilat ndoshta mund të shkojnë ndesh me mentalitetin aktual në Shqipëri. Dhe puna është, mund të jetë një ligj, një përkligj që e sfidon temi mentalitetin. Po nga ana tjetër, a nuk kemi bërë ne këto gjithmonë një shoqëri progresiste, a nuk e themi mundohet ta çliroj veten nga mentalitetet e vjetra? Unë kur lexova këtë projekt ligj, pata idenë që është një ligj dinak. Është një ligj dinak që bën sikur ka parësor shëndetin seksual dhe riprodhues, ndërkohë baza ligjore ne kemi pasur dhe mund të plotësoheshin ato që kishin qenë, nuk kishte pse bëj një ligj nga e para dhe mu duk sikur ishte përdorur disa situata sensitive për të fshehur të tjera interesa të fuqishme mbrapa kësaj, sepse këtu kemi edhe një grua e vetme mund të krijojë familje pa partner, bën inseminacion artificial ose përdor një nën surrogato, dhe s'ke vetëm këtë, por ke edhe nën tekst lihet edhe e drejta e çifteve. Lihet edhe e çifteve që mund të jenë martuar homoseksual, mund të jenë martuar jashtë Shqipërisë, që të vinë në Shqipëri dhe të porosisin një fëmijë surrogat. Ti po flet për morale. Atëherë un po i ri nocionit tënd të moralit. Unë di raste konkrete. Konkrete, ku dy prindër nuk bëjnë fëmijë. Dhe nuk bënin fëmijë dhe më pas në kompromis me njëri tjetrin, e lë partneren e vet shkoi me dikë që ai një. Po këtu ka moral? Jo, nuk ka moral. Atëre, pra ne po ta them, në këtë moment nëse hym çështës morale, është kaq e komplikuar. Më fal. Kaq e komplikuar. Zoti Balla, është kaq personale. Sa që ti nuk i futesh dot edhe këtu. Jo, Zoti Balla. Okej, morali im duhet të jetë morali. Të lutem, do më dëgjosh? Po, po, dakor. Sepse në fillim, unë nga dilema e emisionit, ne tham që një ligj i përgjigjet një fenomeni, do një gjë që do dhaj shpesh asaj që ti patjetër do bësh një rregullator. Fenomeni është që kemi një rritje, kemi një numër rritje të infertilitetit për shkak ndotjes midisit, për shkak shumë shumë. Prandaj tashojmë martonë, prandaj tash të lutem unë se çfarë lutem mos hyr statistika. Do ta di. Atëherë. Jo, po jo, nuk mund të fshihet mbrapa këtij arsyetimi i fals. Kemi rritje infertiliteti. Ja, kemi uljen. Dëshira vetë çifteve që mos i bëjnë. E kuptoj. Jo, uljen e lindjeve. Ja, njerëz që thonë, i bëjmë kur kemi 35-37. Po nuk është një lloj me femër 35-37, me femër 25-27. Unë do të thotë diçka në fakt që nisa çfarë. Elona mund ta mbaj mend, nga vitet 2003-2004 kam qenë bashkë hartuese, nuk është një gjë për të mburur, po ishte emergjencë e ligjit kundër dhunës në familje. Ligji i cili, dhe nuk e them kot, edhe Elona ka qenë pjesë e debatit atë ligji i cili thotë që të gjithë gratë të dhunuara, mbas denoncimit dhe mbas vajtjes në ambulancën më të afërt ku banojnë dhe mbas denoncimit në rajonin e policisë, shteti merr masa, policia direkt merr masa që të nxjerrë urdhën e mbrojtjes, shteti merr masa strehimi, punësimi, etj. Asgjë nga këto nuk ndodh. Ja në ligj, asgjë nga këto nuk ndodh. Shteti i gjen shtëpi me qira ku të treqërekun e qira se paguam. Ja, kemi rastin e Durrësit, jo më lart se dje kur kishte dy urdhra mbrojtëse ai zotria. Pra, dhe u fut me armë dhe në shpinë e shgruas dhe mori pengë dy fëmijët e tij. Pra jam dakord me ty që ti mund bësh ligje, po një ish studenten time që e kam çuar dhe në një qendër në Kamës që është e shteti shqiptar për gratë të dhunuara, filluan ta dhunonin ato që duhet ishin kujdestarë të saj. Do ishin njerëz pak të lodhur nga nervat me këtë lloj grashi që shkonin e pasere. Don dhe pastaj i ndjerin në rrugë, nuk i mbron njerëj, nuk ofron njerëj punë, nuk ofron njerëj shtëpi dhe kthehen prapë ke dhunuesi dhe pastaj ke vrasje, ke rrajet përsëritura, dhunë përsëritur. Dhe ligjin po ta shikosh, është ke qef ta shikosh si ligj, realiteti i shtetit shqiptar për ta zbatuar ligjin e dhunës në familje, që mos vi ky aborti pastaj, ky aborti, se çdo gjë ka një gjenezë. Ne mund të shkojmë ke seria e fundit e filmit, ne do të shkojmë ke seria e parë. Dhe ky ligj që ka qenë në 2004, 20 vjet, nuk funksionon sot e kësaj dite, si të presun të funksionoj ky, kur disa nene të këti ligji janë derivat pikërisht i dhunës që ndodhë nda e grua, sepse shumë nene të këti ligji thonë, jo për një grua e dhunuar. Mi, ti dole prapë të kjo pjesa me cilën unë jam dakord me thëmë, vërtetën që është shteti shqiptarë nuk është akoma, se tash nuk e më përmënda kod rasin e Durrësit dje,
ku dy urdhra mbrojtje kishte nga qytata, zotria 40 vjeç, e shkoi mori peng, fëmijët e tij dhe u fut ish bashortes në shtëpi. Dhe unë mendoj që familja shqiptare po kalon një krizë aq të madhe morale, saqë unë nuk do doja që këto lëvizje. Krizë morale apo është kriza e hapjes, e ndryshimit? Jo, është hapje, degenerimi nuk është hapje. Nuk është hapje dhe nuk është demokraci, sepse mund ta quajmë. Po, degenerimi quajmë, nuk di të përdor fjalën turbullakosur, por mendimin tim e gjithë shoqëria shqiptare po kalon një krizë të madhe, ne e dimë shumë mirë kush është ngrit pjedestal, edhe njerëzit ose familjet me tradita, ose familje, ose njerëzit që janë të punëtor, çfarë standardi jetese kanë, ti vëmë emër çdo gjëje, e dim shumë mirë që ka një agresion të madh televiziv, rrjeteve sociale, nëpër këtë miturit, ke familja, ke gjitha, familja është në qendër të sulmit. E them dhe për një gjë tjetër, ti je me sinqert, që unë përveç se jam e majt, unë jam edhe besimtare katolike, dhe mendoj shumë që shumë gjëra të këtij ligji, prandaj e kisha përmendur dhe nënën Terezën me goxha tekst të ligjërimit të saj, jo, të ligjërimit të saj kur mori çmimin Nobel, unë mendoj që ne si shoqëri, edhe si popull i nënën Terezës, por edhe për traditën që kemi, nuk jemi gati. Kjo është temë shumë interesante. Kjo është pikë shumë interesante, po Elon. Jo, unë dëshiroj të theksoj atë që ne e filluam, që ka lidhje me infertilitetin, sepse janë disa fenomene, sepse vjen ky ligj tani. Janë disa fenomene, të cilat janë evidente në momentin që jemi, që ka lidhje me infertilitetin, që ka lidhje me nevojën për fertilizim in vitro, që ka nevojë lidhje me uljen e lindshmërisë, që është gjysë për gjysë krahasuar me 15-20 vite përpara, me rritjen e sëmundjeve seksuale transmetueshme, me hapjen e shoqërisë, me ndrimin e partnerëve, me fillimin e një jete seksuale në një moshë më të hershme. Janë shumë po themi rrethana, të cilat e sillin domosdoshmëri, këtë të ligj, sepse tani sikurse ju tregua disa raste, atëherë dilte Spiro kolega, kush ka qenë ti kushtet dhe dilte gjëra nga liçeni, kapin çiftet e marto. Si. Jo, jo, ti do të di, zoti Balla, ju tregua në ekstrem. Zoti Balla, ju tregua disa raste, shembuj. Thash që shoqëria po hapet, nuk është ekstrem që shoqëria hapet. Ama shteti nuk dorëzohet, kapitullohet dhe ai tani. Po të lutem, po. Gjoja ta mbaroj atë çik të gjagës jo ka plan. Po. Disa ta mbaroj çik vetëm fjalën. Pra, kam shumë i ke shumë të drejtë për sa përket pjesës dhunës dhe bie dakord, ne jemi vërtet akoma shumë larg, po themi një misioni, po themi të mundur për sa përket luftës kundër dhunës në familje, po kjo është temë tjetër. Tani, edhe unë, sikurse ju përmendët disa shembuj, di shembuj të rasteve të cilët kanë paguar shumë, sepse duhet të themi që kosto e fertilizimit in vitro në privat është shumë e lartë dhe jo çdo çift e përballon. Dhe me disa ajo 10 mijëra euro. Tani kjo dhe jo rallde pa sukses. Pikërisht, të desha me thënë dhe ajo mundësia për sukses është shumë e ulët. Tani kur ty ta afron shteti, pse kjo nuk quhet një sukses? Unë jam vetë, po themi, një person i cili i shikoj me skepticizëm shumë po themi ndërhyrje dhe përpiqem gjithmonë që të jem optimiste, po dhe shumë pesimiste kur vjen puna për disa gjëra, po duhet i them disa të vërteta. Fertilizimi in vitro i ofruar në shtet është një arritje. Dhe në këtë mënyrë, për sa kohë ai ofrohet me kushte më të mira, shteti ka investuar për pajisje, për trajnime, pse të neve mos ta ofrojmë në shtet këtë gjë? Nuk mund ta moshë, kjo hap një debat shumë fort etik, se për shembull, ai fëmia fertilizimi in vitro nuk... Ja, një sekund, një flasë për surrogaci. Që është një problem që për shumë në të shkuarën, jo, in vitro është... Okej. Jo, se thatë që pse duhet ky ligji, pse vjen ky ligji dhe a kishte nevojë. Po, sepse nuk ishte efekt, nuk ishte. Nevoja bazohet në statistikë. Është rritur infertiliteti sokol, nuk lindin më fëmijë kollaj dhe shumë problem kjo gjë. Një arsye të zëndotja mjedisë etj. Prandaj, po mirë, janë shumë gjëra stresi. Ajo fotoja unë është si thotë një për rritja e fëmia e merr nëna, themi, nuk e di si quhet. Nga ajo që e lind, që nuk e di çfarë quhet. Nëna zëvendësuese. Qira gjesha. Dhe deri tek nëna biologjike, apo jo, pasi pasi e merr.